Në këtë mes, mirënjohja jone madhe pa dyshim shkon së pari tek presidenti Shakur Hamizalia, i cili me një mençuri dhe guxim që udhëhoqi njësitë mëdha të ushtrison në vedejat shlimtare. Në ditët e trazimit të dhjetorit 1990, kur studentët kërkonin ndryshim dhe Shqipëria po hynte në epokën e pluralizmit, në skenë doli edhe figura e Sali Berishës. Fillimisht ai nuk u përfshi drejt për drejt në procesin e themelimit të Partisë Demokratike dhe madje mbështeti idenë që ajo të ishte vetëm një lëvizje studentësh dhe intelektualësh. Por pas një largimi të shkurtër dhe kthimit të papritur, Berisha u bashkua me themeluesit dhe shumë shpejt mori rol drejtues, duke falenderuar publikisht Ramiz Alin në fjalimin e parë. Kjo sjellje ngriti dyshime se ardhja e tij në krye të opozitës mund të mos kishte qenë krejt rastësore, por pjesë e një skenari të kontrolluar për të drejtuar tranzicionin politik. Prova përfundimtare mungojnë, ndaj pyetja nëse Berisha ishte njeriu i Ramiz Alis mbetet e hapur, mes tregimeve, dyshimeve dhe interpretimeve historike. Këto dhe më shumë mund t'i lexoni te Gazeta Dita.